Radio Kosova. Etno. Etnografi. Etnologi. Etnomuzik. Atyre mati i paleshin me një qysh të dës nuset edhe me moj durt pol. Nga tradita deri më sot. Ah, tradita shqiptare. Janë tradita të bukura. Disa zhduken pak. Ty një herë unë shëreti, unë leshin krejt. Një panjesa krejt. Një ndër lëra to është dhe lëra kapuqa ose finxona. Gërshetimi traditës dhe modernes. Etno. Nderuar dëgjues, mirëmbrëma nga studio e programit të parë të Radio Kosovës. Në kuadrin e emisionit të sonëm Etno, do të sjellim vlerat mirëfillta të rapsodisë shqiptare. Kënga folklorike, megjithëse me një mbështetje modeste institucionale, po vazhdon të kultivohet nga rapsodë të apasionuar, të cilët japin gjithçka nga vetja për ta mbajtur gjallë e bartur tek brezi i ri. Ndërta, është edhe grupi rapsodëve dervisha Çanga Deçani, të cilët megjithëse shumë funksionojnë si një grup i vetëm. Vitet e 90-ta ishin kohë të errëta, kur nga pushtuesi po kërcnoi edhe qenia jonë kombëtare në çdo drejtim, përfshirë edhe shkatërrimin e kulturës dhe muzikës sonë të mirëfillt. Ndaj, duke ndjerë këtë, një grup rapsodësh deçanas u mblodhën rreth idesë për formimin e një grupi rapsodësh për të ruajtur, kultivuar dhe bartur tutje vlerat e mirëfillta burimore të rapsodëve paraardhës, me në krye emrin e emblemës së muzikës folklorike Dervish Shaça. Dhe kështu, në nëmbrellën e këtij emri, këta rapsod vazhduan tutje kultivimin e këngës folklorike për të mos u ndaluar kurrë nga asnjë barrierë që do t'ju vijë gjatë rrugëtimit të tyre, i cili vazhdon edhe sot e kësaj dite. Mustaf Ramaj, udhëheqës i grupit Dervish Shaça në Deçan, kujton kohën e organizimit të grupit. Me këtë iniciativë kemi filluar qysh në vitin 96 në grup shoqsh, kemi pa dalë në turne në shtetet jashtë për herë të parë. Mili disa për ty nësë dhjën djerë, Hajdar Doda, Këdrimoni, Cënvisha, unë janë nëzë Moshkodle, Dërvish Kuqi dhe unë Tafilaga, një pjesë kështu për herë parë. Dikur ma vonë, pas lufte, dhe me thonë, për e kemë fillu më njëherë mas e fillimit e festivalin 2004 që majtëm për herë parë, e kemë qenë aktiv dheri me sëtë. Thot Ramaj, i cili krahas këngës ekzekuton në Çifteli, Sharki dhe Laut, me të cilat së bashku me grupin prezantojnë densisht në për të gjitha festivalet anë kontrojve shqiptare. Në festival, dhe më thonë, kemi një jetë thujasit përdiqme, dhe më thonë, gjatë gjithë verës, ku është sezonit, ty në morim pjesë, vazhdimisht në për gjitha festival, Shqipëri, Kosovë, mësë më hime veçutash dhe amë. Dërsa prezantimi vlerave të mirëfillta të këngës folklorike ju shpërblyj shumë herë me çmime të para. Po, ke marrë disa herë çmime, thuja si çdo festival ke marrë çmime. Më i fundit është? Më i fundit ke marrë vitin e kaluar, se nuk po bën më përsërit ashtu individi, se hub karakterin dhe vetëm për këtë festival ke marrë çmimin e madh të muaj krasnisit. Në sofrën ndardanës si vjetë ke marrë çmimin e madh dhe shoqë. Rastet të tila, vetëm vullneti mirë dhe dashuria ndaj këngës folklorike është e pamjaftueshme për të mbajtur në këmbë, duke pasur parasysh mungesën e mbështetjes institucionale. Po, si më thonë e bosi, metode njaj gjithkomë, po dihet kultura në qëra nivelli karana, mas tepri, dhe më thonë t'ju furnizu vetë vetën, që shtu ma, pra nuk është me nashkallu se saj për ketë derivate, qëtë mundësi e në kanë vonë komunja, për shambull që ne ka hekë të thimit. Nërsa mbështetja mungon edhe nga donatorët. Të komunja, jemi
afro disa arme projekte, po s'ka pas diçka ashtu të madhe, më thonë. Keni mshëli nga ndonjë donator? Jo, vetë ne kështu. Me vetë financim? Po vetë financim shkruj, i krymë incizimet, krejt i bojnë. Vepush në emrin e rapsodit legendar Dervish Shaqa, sa është krenari, po aq është edhe përgjegjësi. Ndaj ky grupi rapsodëve thotë se kjo shtytja më e fortë që si pastardës të këtij rapsodi të çmuar, të prezantohen densisht me emrin e tij në ball. Tashti ku më një gjatë që jemi shnu, nuk del artificial njëri atë. Në pe vëzhdije, dhe më thonë e kem përcjellë gjithë, e mi rritë, e mi frimzu më kongët e tina, tash paka shumë mune cene, ado kolegë Sejda, Zënjuni, jetoni, kem bëllë i farë pragoj që të thëtë nga kultivojmë, ka të shkojmë këtë mjë lidishtu, në jetën e përdirë që me dasma dhe përdojmë. Interesimi të rinjve për këngën folklorike shqipe është gjithë një më në rritje. Ajo mësë shumë të vrejt me pranin e tyre në mas të madhe në për festivalit të këngës folklorike dhe disponimi që ata ndjenë dhe reflektojnë me këngë vale. Po, si të thëmë, si vjetë më karonë duke në shumë festival është jetë një umër shumë i madhë i trive që në këtje, kanë apet dëshirë dhe vazhdojnë. Përsa mesajji për institucionit është që të stimulojnë kulturën dhe njerëzit që merren me kulturë, sepse vetëm kështu mund të ruhet, të kultivohet dhe të bartit ajo në brezat e rinjë. Po tashti i herë pat mirë materiale për shqit që kur gjonë njerë një ku mundët me rrita qëllimi, që është ardhjeta si suaj që me pasë. Ardenatorit ishë bu një punë shumë e madhe, që ishë mobilizu dhe ma mire, është për mërgosi shumë të madhe, si një pjesë e madhe, thuja gjithë të kolekti mi jenë pa punë. Interesimi të rinjve për këngën folklorike shqipe është gjithë një më në rritje. Ajo mësë shumë të vrejt me pranin e tyre në mas të madhe në për festivalit të këngës folklorike dhe disponimi që ata ndjenë dhe reflektojnë me këngë vale. Po, si të thëmë, si vjetë më karonë duke në shumë festival është jetë një umër shumë i madhë i trive që në këtje, kanë apet dëshirë dhe vazhdojnë. Përsa mesajji për institucionit është që të stimulojnë kulturën dhe njerëzit që merren me kulturë, sepse vetëm kështu mund të ruhet, të kultivohet dhe të bartit ajo në përgjësit. Volçen ka mali jo e te ka deti, sa her shkreto vendin ameti. Ose shqipetar jo ka qipa bes, shumani vizve vë po bon qërbes. Kur su prim thonë o punve marë. Rafshi i Dukagjinit në përgjithësi dhe komuna e Deçanit në veçanti është djepi këngës folklorike i cili rriti i rapsodët më të çmuar të folklorit ton burimor dhe prandaj të rjesh rapsod në këtë komunë nuk është rastësi. Kështu ndodhi edhe me rapsodin Cen Vishaj nga Gramaçeli i cili u rrit në gjirin e këtyre rapsodve. Po i vetë valoj me qefin tam, po kom pas rastë mi pas kërësi edhe këngëtarët rapsod Lan Dorbe në Ukusi në Bazagën, Gramaçeli në kun, dhe me ata gati se ja kom nisë. Valla i ri që është në shkollë fillore. Dhe është mësuesi i mirë ai që i urrall për nxënësit bëhet prindi i dytë. Një fat të tillë kishte edhe rapsodi Cen Vishaj, i cili e kujton qartë kontributin e mësuesit të tij të muzikës. Vetë kom pas që ashtu kom pas edhe një mësues muzikës në Rusë Muslim, edhe mësuesi i klas, atë përpara të mësim për 25 muaj në pozicion çafesë kem pas edhe në stesën ata më thonë çfarë. Vishëm dhe çan ti nuk mëse. Thot rapsodi Cen Vishaj, i cili shton se dashuria për folklorin është e pranishme edhe tek fëmijët e tij. Perdo kohë voj se kan kalu, se nuk bon more his ver me haru. Nuk e di e pa qysh na u posot,
Ne ketë kongë more pajmë dullën të lëtë Kur kujtova e moj rogë të komëtarë Grupi rapsodve Dervish Shaqa nga Deçani me performancën e tij burimore cila u ruajt me shekuj në gjirin e popullit vlerësohet më së miri në për festivalet me pjesëmarrje të gjerë mbarkombëtare dhe ky është stimulim për këtë grup muzikor të përbërë prej 8 rapsodve të cilët janë njerit edhe instrumentist Kulat vokshi të bjen sytelia, Satik me të vedhe musalia, Preru shpulli të braku të ndrini, Ov dërvisho që vajte mushnezi. Zenun Maksutaj si stërnipi Dervish Shaqës u rrit jo vetë me këngën e ti, por edhe me sharkimi rapsodit, një relikt i çmueshëm i familjes e sjellur nga gjyshja e tij si amanet nga rapsodi legendar Dervish Shaqa. E kom një shahit dhe Dervish në 73, fillim 73, se ka po gjyshja, edhe sëllë kësa i dite, e kene dhe kështë ka qenë lufta, në ka shpetu shahia dhe unë jam 72, Jëmë rritë në shakit bashkë. Thot rapsodi Zenon Maksutaj, i cili në zemrën e gravuar në këtë qifteli, i bëtë se sheh sfidat e jetës në për cilën kaloi rapsodi Dervish Shaqa. Ka një zemrë atë të satumën, më duke të zërshë zemrë e Dervish të koket me të me grupa të maruma zemrë. Tingulli i kësaj qiftelie vjen i ngrohtë, i thellë dhe i pastër, siç ishte zemra rapsodit Dervish Shaqa, jehona e telave të së cilës do të jetoj gjatë, siç do të jehoj zëri i tij në gjirin ton shekuj të shekujve. Kongën marë si fëmijë, të dajna kom po një pauzë gjimnazë kërë më kalu, ma vonë kom fillu apet. Për mësime dhe pare kom me për episodit Shaqalis, ma vonë të nëjë kom fillu me kolegun tim Jetën Berishën dhe në skenë kom dalë me Skenderbishën. Rapsodi Zenon Maksutaj filloi këngën dhe interpretimin në këtë qifteli qysh si fëmijë për të bërë atë bashkulltare të jetës. Po më thonë drejtën unë jam rrit me kongët e Dervishat, gjyshja ka po zlo, gjyshja ka qenë dyre në Shqipni, kohën e Enverit, dhe në ka sjellë shumë në qëzimin të Dervishit. Masë najna të ndëgju ato kongët dhe më dëkë se kur me kohën fele kongët e ti, edhe aty kom fillu më aspiru mas shumë të pe kongët e Dervishit. Nis nga kjo dashuri ndaj këngës dhe figurës e rapsodit Dervish Shaqa, në vitin 2005, rapsodi i ri Zenon Maksutaj i akushtoi një këngë me tekst të Mustaf Ramajt dhe Shaban Mulajt. Unë për ta bërë më herët një këngë për Dervishin e kemi bërë dhe spotin. Autori ka qenë i tekstit Mustaf Ramaj dhe Shaban Mulaj. Edhe unë jam nis ka ato tërgimet e gjyshës, qësh ka fillu Dervishin me kënu, qësh është tik, qësh është dalëshim. Një edhe ka qenë një kongë, për të ndrejten për mu ka qenë një kongë shumë emocionuse. Edhe jemi më numë për një 5 minuta, 15 sekunda, më rrinë, ku ka fillu me kënu, dalin Shqipni, jetin pak Shqipni edhe ti. Kjo është realizuar në 2005, dhe kjo kanë dhonë shumë. Po në festivale? Edhe në për disa festivale, po në festivale ma shumë kemi marrë pjesë si grup. E rrallë herë kemi marrë pjesë si rapsod. Kështu, po kemi marrë me grupin ma shumë kemi marrë. Aktualisht, grupi rapsodve Dervish Shaqa është vetë një shoqëri muzikore folklorike e cila funksionon në komunën e Deçanit. Për momentin jemi vetë një grupi Dervish Shaqa.
A jeni afru të institucionet? Po jemi afru, me thonë drejtë, jemi afru, kemi bërë disa projekte, po kemi premtime, kemi, po përpritë të ashtemi. Mbijetesa si grup me vetë financim është një sfidë në vete për grupin e rapsodve Dervish Shaqa, i cili asnjëherë nuk ndërprejo aktivitetet e tia, sepse është emri Dervish Shaqa që nuk i lejon të ndalojnë dhe u jep shtytje të mbajnë në këmbë pavarësisht vështirësive. Po, me të thonë drejtën si gjithë grupe tjera me vështirësi shumë dhoja, na me vetë financim, si se tha kolegë më përparan, jemi tu e shtytë me sartë, me thonë, e minqizime vetë, me di ju e dini që da me thonë minqizu sëtë një kongë në studio, se me bo një spot të kosh penzime shumë dhoja, po me gjithate, me një dashurit mala që kemi, po më nërë me mojtë dhe e mojmë pak me fanatizm sepse e mojmë emnin e Dervishaqe dhe nuk do të ndalim. Thot Rapsodi Maksutaj, i cili shton se këtë vlerë të trashëguar për piqet të bardë edhe tek fëmijët e tij në vazhdimësi. Një rapsod tjetër i rritur me këngën folklorik është Sejdi Gërvala nga Duboviku, i cili filloi të këndoj qysh si fëmijë, një sfidë kjo jo e vogël për një nxënës fillor. Po fillimet e para kanë qenë si fëmijë, do të thonë moshën 12 vjeçare, atëherë Marakis, një fashorme, që të lije që shtu, gradualisht, ditë pas ditë edhe. Në që të lije? Moment i parë normal, të eshe ma hunë, po gradualisht ka paskohe, me shokë, me punë, kemi arritë, me matë. Edhe për këtë antarë synim mbetet rregullimi i statusit të shoqërisë së tyre, e cila do të afronte pranë vetës shumë të rinj të talentuar. Na po punojmë në drejtim të një pushjet që pak vës ju kanë larguar. Ju shohim edhe rrethana, ata domethënë këtu më fort po është një pyetje për fitimin. Të rinjt nuk shohin diçka këtu. Perspektivë nuk ka, se vës muzika po dihet ka po shkon edhe po i largohen. Një rast për promovimin dhe kultivimin e këngës folklorike edhe më tej mbeten dasmat në të cilat ky zhanër muzikor është mjaft i pranishëm. Po zakonisht ku të kënojnë folklor në odat burra, kjo po dihet, ka dhe ne i kërkesh muzike zhanër tjera, po zakonisht përsaktohen folklor. Dashuria për folklorin mbetit e freskët sidomos tek moshat e vjetra të cilat u rriten me këto këngë. Moshat e vjetra normal si ndëgjojnë më dhëmandë, edhe kanë dëshirë të ndëgjojnë gjitha këngët e vjetra, po dhe trejat në një zhanër vedim pak ma moderne kështu. Thot Rapsodi Sejdi Gërvala, i cili shton se këngën folklorike e kultivojnë edhe në ndeja shoqërore dhe familjare. Po, në ko paskohë edhe në familje, ekzekuaj, po, për sefë, kështu. Ma shumë a ljuta se sa buk, shpi për shpi jo, jo së buk. Grupi i rapsodve Dervish Shaqa është ndër grupet e ralla në të cilat që të gjithë antarët janë këngëtarë dhe instrumentalist, dhe kjo është ajo që e karakterizon dhe i bën të mirë pritur te publiku, thot Jeton Kuqi, solist dhe instrumentist i grupit. Parë si grup i rapsodve, në atë deqanë që jemi e kemë një pritje pak ma, se jemi ma karakteristik, tonë burra, tonë instrumentista edhe solista, e ka atë karakteristikën deqanë, se ka grupe dhe të folklorit tjera që janë, por nuk e në tonë që janë edhe solista dhe instrumentista. Ka për shumë që 3 vjetë ljunë me instrumente ose 2 këndojnë, në tonë këndojnë, tonë ljunë me vegla. Ajo ka një përparësi shumë të madhe. Dhe të lindurit për këngën dhe instrumentet burimore, është dashuria ndaj saj ajo që i rrëmben që në hapat e parë të jetës. Kështu ndodhi edhe me solistin Jeton Kuqi, i cili kujton qartë kur si fëmijë ulur para ekranit emitonte rapsodët e dikurshëm. Po më thon drejtën, nuk mund të bëj muzikant pa pasjes si fëmijë. Edhe unë në moshën shumë të re kam pasjes se të bëj muzikant. Kur kam qenë në televizion i RTP-s përpara, atë kanë një çit folklor shumë. Ulsha para televizorit edhe imitesha kishë po bëj me stilin tip fumë. Aqui vem o monte de Zahiri.
Jetoni filloi të realizoi ëndrrin e tij që në klasën e 3 të shkollës fillore, duke u antarësuar në shoqëri kulturo-artistike të asaj kohe në Carabreg. Në moshë shumë të re, ku më vazhdo më marë muzikë. Dikun në klasën e 2 në shkollë fillore kam qenë shoqëni Carabregit, fshatit Carabreg tu, ku një pjesë e shoqënie ka dalë emër një madh Alberia Dërgjona. Pjesë e shoqënie, ku kam qenë në moshën shumë të re. Dhe kështu, ndonë se nuk ishte dikën nga të afërmit ta mësoj, ishte frymëzimi ai që i priu dhe e bëri të paparur në ekzekutimin e telave të qiftelisë, të cilën ja kishte blerë xhaxhaj si dhuratën më të bukur për moshën e tij. Po, i kam pas qef shumë, edhe në familjet e mend nuk ka pas dikush që ka ditë mirë qiftelisë ose një instrumentit. Axha jam Ramizi, ai më ka përkrah shumë, më ka shtyt, më ka bën qiftelinë, kur më ka bën qiftelinë për herë të parë, më ka thënë sikur tash nuk e di çfarë dhuratë më bë. Në festivale ju zakonisht prezantoheni me muzikë folklorike. Megjithatë ju këndoni edhe popullore. Dhe këtë ku e kultivoni? Si shumicën në rastë ne kadugazini në përdasma ndryshme. Muzikë dasma. Si çdo kund në Kosovë që lufta rënoi gjithçka, edhe veshja kombëtare e këtij grupi u doq për të lënë pas vetes përpjekjet e vazhdueshme për të siguruar këtë veshje në originalitetin e vet. Shumë vështirë se të marr parasysh prej instrumente, prej tela të qeftelisë për shkakun, prej veshje, okay, këtu janë të vome, i kem marr vetë, i kem blej. Edhe tash do zëromi blej, edhe me dëshmi mi blej për shkakun kur original zhgunit o zëromi gjet, edhe mi gjet kushtojnë tepër shtrajt. Ndërsa funksionimi me vetë financim, sigurimin e tyre e ka bërë edhe më të vështirë. Fatkesisht të nënë deçan këtu o konë një luftë, si konkret Kosovë, po këtu pak më ndryshe, edhe nuk ka pështu kur gjonë. As të esha samë, o do është mi një kohë, kem hoazu për kolegve tjerë, një kohë më së nëjtë të ofendru dhe Vacin Mustaf, në Shqipni, i kem dhe 2-3 porat, kem shku, kem bleja 5, nuk jonë original, po ta shimi kem njësë mu pajisë ku pëjgjojmë, tu i marr se shumica nuk i ka duan. Ku pëgjojmë ata se si duan pe marrin. E to kompletu. Zor është ku se ki shtetin institucionale, po sa më vao. Po duhet më marr. Megjithse nevoja për mbijetesja kushtzon interpretimin e këngëve të tjera, për solistin Jeton Kuçi, kënga folklorike mbetet ABC e repertoarit të tij. Jo, folklorin unë shumë e duaj. Edhe muzikën e dasmë e bëj thjesht bish përpara, si jam mi pa punë. Se folklori është ABC-ja, është e jona, ABC-ja. Një muzikant që s'din folklorin, nuk është muzikant. Unë ashtu mendoj. Ne tash tema se po bëjmë në përdasma për sjell dasmurve, aty kemi shumë kërkesa ndryshme. Ka shumë këngë që këndojmë mos ton për zgjallat për sjell të repertoarit që këndojmë jo për sjell temin, por për sjell dasmurve ose dëgjuesve. Ka tash po shihet si muzika pak ka kaluar në komerciale më shumë. Ato janë më shumë polipe. Afroklonim këto muaj si thanë edhe kolegët shokët. Vesh mi mos mi humbë traditën se duhet mi një rrugë që nuk e mon, çase ka ardh, atë kemi hub, kemi si mund të më shku. Një të veçantë për t'u lakmuar grupi rapsodëve dervishaça nga Deçani e ka funksionimin e tyre si një trup i vetëm. Dhe kjo në bën krenar, thot Mustafa Ramaj, udhëheqës i grupit. Rapsat është fjala, mund është me zjetë 2, 3, 4, ma shumë ti, a me funksionu 10 këtë formë është shumë probleme. Si e kemi arritur? Po në sajet punë, skrejt, edhe është raportet, edhe ato luajnë rol shumë edhe njëtë artistike, si kemë raportet shumë të mira, vlaznuar dhe shosnuar më zveti. Ndë është edhe si e menagjimit? Po, edhe e është pak aty është. Pa dyshim se kënga burimore është ajo që mbetit e ngrohtë dhe këndshme për veshin e secilit, beson rapsodi Ramaj. Cilësia më që ka pas dallim festivale ka imi shku për shembull se e plotson edhe mosha, pjekunia, këngëtore pak skene, ka edhe atë rolin e vetë. Po na edhe këtu pas për bazë se dugazini këtu si treu ka qenë krejt këngëtarët janë me emën, krejt gjithë, nëse me një tash mi dallu, çdo njëri ka epokë e historinë veti, emën të vetin ka. Ty nis për drevishas, mos harrojmë se një jetë tëra kanë bënë me dëmoshën e zyrin bashkuptu. Ota, jo. E për gjithë tjera, për Lan Dobrës, për Shasavdis, për Sadik Meci pari, se ka qenë mësusi i tyne shumë, Bërësh Doda, Kadrimoni, Drevish Kuqi, Zekljushi, Rizdaci, këtë kanë qenë ku kanë gravitu, për shamë Ramoni Meri, Strelci, shumë rapsët ka pas me zonë të rapshit të gazinë. Dhe mbetet kjo tradit e këngve folklorike, e cila edhe në dasmat më moderne po gjën këndin e sajtë merituar në të ashtu quajturat sofra.
Po ta shihet edhe në për këtë dasma, se po qunë pak ma moderna din, ka një orë dy po zanë shumë vanë kongë folklorike, unë kom pasas vetë, vjetë kom qenë 7 dasma, e ma shumë për në qatë kohë caktume, këngë në folklorë. O marë si traditë sofra, aty po përdurim edhe shihet masa që ka njësë më gopë edhe me këto gjanët e uja bukur fërtë, që po këndoj me qëtili, folklorë pasta. Roli medjave në promovimin e kulturës son është te jeti madh dhe sa më shumë ju kriot hapsir vlerave e tona, aq më shumë do të duam atë. Se këto mjetët informimit të bojnë të vetën, na gjatë punës tonë, kemë bëllë disa videoprojekte, kemë disa spotë shumë mirë fjellë të kështu, kemë afru muzikë mirë fjellë dhe më thonë trevë stonë kështu, e ashtu këshjet interesimi të rive që ka. Mendon Mustaf Ramaj, udheqës i grupit rapsodve, Dervish Shaqa, edhe rapsodi Sejdi Gërvala mendon se mediat luajnë rol të rëndësishëm në kultivimin e muzikës folklorike. Për krahë, institucionëve luajnë rol. Mendoj edhe mediat. Mediat dhe ato duhet të japim sidomos pak më shumë hapësirë për qëllojt. Mediat mund të ndikojnë edhe në deformimin e shijes varësish nga jo që e plasojnë, mendon Jeton Kuqi. Kom tri vajza edhe qa pishot, qa po qetë televizioni për shumë, fatkeqësisht, njën të qitë zendet që si seriale turke, që si seriale në shka s'kan vlera. Televizion duhet, jo me si të reklamat kësia, po me si të reklam një kultur. Pishojnë i veshit për shumë të kongëtorve, ashtu po mundonë të mija mi imitua. Pro klion nuk e nuk qitet, atër qasë shojnë duhet mi imitu. Mediat i kisha lutë që ka mundësi, sa ma shumë vlera tona. Qfar do muzike qitë po mu kome vlera. Me ditë sepse është promovimi këngës folklorike me lashtësinë ruetur ndër shekuj, ajo që na identifikon, dhe është melodia saj unike, e cila edhe në mesin e mira melodive të tjera, dallohet me originalitetin e vet të pastër, si vet gjiri i popullit prit cilit buroi. Dëgjuat emisionin Etno, përgatiti dhe realizoi Ajete Beqiraj.